Sezoni turistik sapo ka fillu. Megjithatë, në vemre një rritje rreth 20% të numrit të turistave me vitin para ardhës. Aja që i vlen të theksoj, në kjo kështjell, i vizitohet normalisht çdo stin të vitit, çdo muaj të vitit. Por, sigurisht që pikun e ka maji tetor. Këto dy ditët e fundit ka patur një numër jashtëzakonisht të madh të vizitorëve të rusë që kanë vizituar për herë të parë parkun arkeologjik të Shkodrës. Shpresojmë që ato të kenë mbetë të kënaqur dhe numri i tyre të jetë në rritje. Jemi përqendruar në mirëmbajtjen, promovimin dhe rrugën e vlerave. Për të bënë këto vlera sa më atraktive, jemi përpjekur për të kapë tregun turistik. Por, unë theksova për vizitorët rusë, një shtytje ka qenë edhe heqja e vizave. Po, për vizitorët ka disa shërbime. Këti fluksi të madh vizitorëve, drejtoria e parkut i përgjigjet me një kdeshmëri të madhe. Stafi i parkut ndodhet vazhdimisht në punë, çdo ditë e javës, nga mjeshtri deri në darkë, pa orar të kufizuar. Në moment që ka turist, në atë moment ka edhe pjesëtar të stafit të parkut këtu. Për turistet, ka guida, është shërbimi i lektorit, të Ciceronit, është bar, restoranti, është muzeu i Kalas, ka shumë këto janë.